Në të ardhmen, të bëheshim si ajo, të luanim rolin e saj, të bëhemi po aq të mençur, besa, dhe t'ja marrim profesionin. Unë kam të ftuar një grua shumë të zonjën, e cila ka dhënë kontributin e saj në arsim për më shumë se 3 dekada me radhë. Jam e bindur që nëse tani kam shikues pranë të cilët kanë qenë edhe nxënës të saj, do e kuptojnë më së miri bisedën në vazhdim, e po ashtu do të kenë edhe nostalgji, sepse do ndajmë edhe disa momente bashkë me të. E ftojmë Flanza Berisha. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit se vini. Ne jemi bashkë. Më bëshë më qefi që gjithë e kohë për më bashku për në emision. Faleminderit shumë, faleminderit. Edhe që të shpalosim pak prej gjitha saj eksperiencët të ndëm, po them pak sepse ndështa në minutat e rezervuara për bisedën zdo mund t'i flasim gjitha, por nëse kemi ndo një shikues që edhe mund t'ket qenë zënë se juaj, do t'a shioj akoma më shumë këtë bisedë. Për ndryshe, si janë pas ditët e juaja sot? Jeni në lëvizje, e kaloni në shtëpi, pranë familjes, apo që ka bënë në pas ditës, në një Flanza? A ke ndo një ritual kështu? A ke ndo një ritual kështu? Kretë që ka bënë, bënë spontane, shpesh heri thonë vetit, mos me ndo, po vishë vepra. Kështu që vazhdimisht e jo një farë veprimi, e kom primare me dalë me hecë, primare me ushtru, ato e kom pa tjetër, po me miljuta është vokel. Nuk është se ka ndo një rutin, pra? Jo, jo, jo. Nuk i japë zore dhe se kom dhe më dëshmërisht. Se s'kom arsy qaqë në i smundje, në i... Fatë mirësisht. I kom një shushni shumë të mirë, që unë shpesherë thiri si terapi, gjithdo ditë. Ajo është knasësia ime e mëngjezit dhe vazhdojmë në jajë knasësia që kemi qenë bashkë. Tashmë pas ditët, apo ditët, besoj pas pensionimi tuaj në 2011 ka ndryshuar, nuk janë më natë dinamikën e ditëve edhe viteve të dikurshme, por edhe mirë bëhet se ka njëri ju nevoj që pas gjithë ati kontributit madhë, si që keni dhënë edhe ju, të ketë edhe kohën për vete, si që po thua, të ecë, shtrish me shoqërinë, të bësh thjesht çka ta doj qefi, pa pasur një rutinë kështu të përcaktuar me orë. Por, thell-thell të mungon ajo rutinë ndonjëherë në ndonjë prej ditëve kështu? Në të ndrejtë, jeta ka të fazat e veta, se cila fazi ka të mirat edhe, a ka shumë të këqijat, po ma shumë të mira. Njëri ju, normali vjen fundi, gjdo fillime ka fundit, kurse kom me ndu kur danë pension, shka do të boj. Se, më do kështë, nëse danë pension, atër kontribut, s'ko me dhonë, s'jo më kërkush, s'ko me qenë ajo e dashura, apo e kërkuara, apo... Ndryshe, me gjitha te mirë kaloj përshkak se e di me në gju jetën, me di me në gju ditën, mirë e kam. Bani shusri me dikën nga kolegët e dikurshëm? Po, pri që kom dalë në pension, që po më banë nga ati 13 vjetë, gjithdo të ejte takohemi një grupi vogël që kemi punu 27 vjetë pandër prej bashkë, që kemi kalu perfekt, dhe në kam betë, enda ajo dashnia, ajo respekti. Njëherë njëtë, shifëm një në mëngjezit, pim të ejtëve, kafën e mëngjezit. Bile ka njëherë, dhe më sa shpit kaloj java, ka njëherë, më nëzipita java me kalu. Ajo shumë e bukër, se po i kujton dhe gjana, po flasim temat të ndryshme, tash në gjarjet të ndryshme po ndodhen. Po përpichemi me qenë temat e leta, jo stresuse, se jeta në ka ardhë kërgjë stresuse. Ajo është një knasi e madhe, që jemi në gjendje me hec, me shku, mu knaq, është me rëndësi me pas kam të dhe mendjen. E vërtet, me kalu kohën me njëri tjetrin. Shumë është me rëndësi dhe shumë është knasi, shumë e bukur. Në vitet e para, pas pensionimit, në Mosgabuem në 5 vitet e para, ju nuk morët një pension të plot, apo jo? Ishte kjo një padrejtësi që u bëj juve, diçka që ju edhe ju irritoj gogja shumë? Gjove që mu, po unë s'kisha ndigju dhe atëherë, kërë ndolla në pension, 2011 në mars, përja tregoj librezën e punës kretë, ajo pëtët,
Ti dush me marë, si kur një grua fërmije ishte e më shume, e mbullume. Ta qështu, ki me marë ndimë sociale. Ta shti po talësh, apo s'di me ledzu, qëre librezin sa vjetë kom. Ta jo, jo, nuk i ki. Ti si ki as 15 vjetë, thash. Unë si kom 15 vjetë, unë 27 vishë një shkollë, plus shkolla tjera. Ka që një është genim, po s'di me e përshkru në i fjallë tjetër. Se dija ka gjua jonë, fjallë ma madhë, adekuate. Mande pëthiri, fmi të thëmë, mërë mërë, qështu, qështu. Edhe dole, unë s'mo, nuk aplikova. A i pëthët, këtheo dhe aplikova, dhe që ato bile, mos ju le. E vërtet, është 3 vjetë e para, 60 euro, e ki përnu në kohët, kriza, pat hola, me një dekad, ja në arsimi, kemi përnu, ja se di, tjetër, së tjërë janë gjimë, mjekësia, këto kanë qërë privat, ne nga kemi qenë kritë, ndryshe, po vodnetës nuk ka hupë asë një moment. Asë mu asë shumë. Edhe, kishë së gjithje, që ashtu vazhdova. Njërë deshta me shku me bolë, pagido, nuk javlen, edhe ma shumë jem shgënë një në vendit të punës, kush i kanë zonë, më kati madhë. Më kati madhë, isha une në përzyre, filova une në zyre në Ministrinë e Arsimit. Isha mrenda, a i legjeki gazetë, pritë shonë, kur për e ndërprejnë, a ki gati, s'kish faj në zjejtë, zyrja dritë mirë, roga mirë, unë që po presë edhe s'kuptek e shka për kërkoj, shka për pësë, se s'është në gjarje. Edhe ma shumë mërzita, edhe ma shumë mërzgjenjeva, edhe ndërprejva. Ishtë përgjëdorë edhe një farforme u detyrove që ta pranësh këtë realitet hidhë, që ty nuk po t'njihet përvoja e punës. Tu është që ajo e meta e jonë që ishtë hyrë në vendit punës me njoftësi, jo me aftësi. Gabimi ma i madhë, një shtetë, kur s'mundet me përparu me njështë pa ditën? Me që hajtë ta marogën, ashtu unë e fitova qatë bindje. Dhe shumë jam brengosë, shumë. Dërsa u bë pas disa viteve një loj përmirësimi? Pas 5 vite, plotësish 5 vite, kategorisë arsimit, ajo ke propozu 2008-ën, po kurse si nuk e kanë, nuk ka hinë fuqi. Andi, kanë obo shumë numre i marë, që do mos të arsimit që s'kemi marë, ato që e meritojmë, s'përkërkoj ato që se meritojmë. Një e në kontributat të tuaja, po. Atjere, vetëm kategorisë arsimit, hynë i fuqi marja e pensionit. Normal, sa i takon, se cilje kategorisë, që shë e ki, po me ndojë, shkollimin. Po, të caktuar në bazë të regulores që me leqë që... E tash, më bënë ma shumë vjetë që ko marë, që sa që s'ko marë. Ato nuk urim bursuan, ato të 5 viteve më parëshme jo? A edhe se këm pritë, une. Tash, kur gjosë po presë, dhe gjdo gja, po e marë shumë... Jo normal, po me rezervë, se s'pëdu me pas stres. Kjo pandërprejsë. Duke mos shku gjonat ashtu si duhet edhe me regull, nga njëherë po e bëjmë që ta humbim shpresën edhe të presim edhe minimalën për atë qka në takon. E përmende më herët dhe vë shumë e vërtet që sidomos që në rata juj që keni kontribuar në arseme, keni bërë atë pas një kusht. Me rezicje të më dha për eth, me kushtet të e të vështira, jo si sot që ndoshta mund t'jen kushtet shumë të mira, edhe gjithë shkatjet. Cila është një nga periudat, apo cilat janë vitet ku konsideroni që ka qenë periuda më e vështirë për të ushtruar të drejtën tuaj, si mësim dhënës, edhe që ja keni dalë, si do qoftë pavarësisht vështirësive. Jo, pa vendoni në kohën kërë u mbyllën shkollat. Po. Ajo ka qenë 92-shi, në shtatorje në 92-shit, ishte mbyllë shkolla, kuptohet okupatori, edhe u këthim gjithë, kaloj shtatorje, kaloj tetorje, hymë në ndorë. Unë e vitë sa kisha kry klasën e parë, një vitë para prakë, dhe isha shumë e brengosën si kanë me haru shkronjat. Dvegjel, 6 vjetë, ka ko që 6 vjetë ka hymë praktik me hymë klasën e parë. Që për mu ka qenë gjithmonë e pa kuptim. Se a i ka men të loja, nuk është i koncentrum. Kishtë me qenë shumë mami si për para, po ta shmit po dalin madhë zotë, madhë zhjutë. A i ka qenë i vitë, që se kur se kishe pritë, me që ata kolegë që kemi punu me dekada, ata në aktin shpinën, kjeshtë në bonë gropën. Edhe unë
Merë që ashtu ideja, nuk pritoj shak, me vullnes shumë të matë, përshkojmë se mos piharojnë shkollat me klasën timë, ne kisha numri kërgjat të madhë, e ne përbani, sa unë kisha një kusht shumë të fortë, mos gaboni me shkune për pëdrume, a dikun tjetër, aty kurs, veni ma i bukri salon, fmit janë si pluma, si mola, shnosht, pastër, veshën, më ndi shpeshe vishim nana tjera që ishin tjetër kun, klasën e kishin të tjetër mësuse, të luthe mërma se qasaj generate, dhe ajo ka klisa klasën e parë. Kështu që u rrit numri, aj përveç që kisha unë e timin, nuk më isha kur qysh mi thonë jo. E tash, gjdo javë. E unë e kom marë, kom po mendoj, një fletore thjesht, po e bonas një ditari improvizum, edhe aty e shkryta orarin e punës, orët mësimore, plan programin, ardhja aty në shka kemi zhvillu, punimet e tyne, se bëjshim dikëthi ma shpesh për mësë mjaru shkronjat, i notoj shakrit mandi kërë hapë shkolla në tek në janar, janar dhe në qëshor për 5 mujë në logaritmë si një vit shkollor, së patim zgjidhja tjetër, mirë po i kejsh sukseshëm, si kërë mi dhoni zorë hapa, gjigan shpesh, edhe unë e pata te për letë, se unë veç që kisha përgatit mujë për para, mëra 3 mujë e diska. Ato i kom qenu me të kush kemi qenë, të cili se cili u para që të ketë. Për të apëcu atë që pëthani, atletore unë e kam tash në dorë, është një fletore... Këtë ditarin improvizum. Këtë ditarin improvizuar që Zonja Flanza e ka ruajtur, edhe të doja që të mos hyun edhe shumë në privatësi, janë të... Në s'ka problem, unë e kom shpreji shkryt gjdo gjo, për shembul të kom shkryt me 2 nëntit unë vilë shkolla, me 16 fillova unë e për shpia, me 16 tetor kom fillu e për shpia, ma ndi kjo zgjati diri të me 9 janar filloj viti shkollor. Edhe aty fillu me se i. Po viti shkollor filloj, po ditar s'kishim na. Po kaloj një ko shumë e gjatë, unë e këto veç e kisha gati, e ma ndi tek me 9 mars, kretë kjo në dhe të dyshin, e murën ditartë. Pikëzimi që kemi marë, unë e kisha shenu. Po jam shumë letër e vjetër. Ju ishit gati me ditarin tëndë, gati për t'i barë një tjetër. Qysh kom përnu, cilat një simësimore, që pas kem pritë edhe vitin e ri bashkë, dhe kush kemi qenë. E bukur. Oshtë për mu shumë e vleshme, oshtë diçka që të regon të mën realitetin, qëfar kohë kemi kalu, qëfar kohë kemi përbi, qëfar kohë jemi mundu. Nuk kemi pishman asë një, si kemi bo për fmi thonë. Mësë me pas punu në qashtu, sot kishin që nështë analfabeta, kishin da në rrugë, kishin ma një rrugë të keqe, por vazhdumë. Po interesantë shumë kemi pas dashtë një vëllënet. Jo, se cila, shumë. Apo e vrenë sot atë dashtë një atë vëllënet, apo është zbejhur krejtësisht? Oshtë diçka që s'po funksionon. Dalime është te për i madhë me kohënë kur kemi punu. Nuk kohënë me... Nuk ka një mirë këptim, nuk ka një durim, nuk ka një... Ka hupë një shka se di, kretë botën, jo vishte na. Në halonë, në moshës tonë e mojmë, diqysh. Edhe kur qësë pajtojmë edhe se pranojmë, po s'ki... Po është problemi, për shembol vite më për para kemi dëgju e besem, unë dëgjoj edhe shpesh historinë, dështë edhe nga gjyshi, apo edhe nga nona ime, që mësuesi apo profesori me raste edhe ka ditë me t'jap një shuplak të vogël edhe nuk është... Nuk është bo edhe atë që e madhe, ndërsa sot ajo është kategori kundër, duhet që t'jemi të gjithë, du me thonë të respektohet, si me thonë edhe drejta e nëzënsit, edhe e fjallës e ti, edhe mësim dhënsit, du me thonë gjithë shka në kushte shumë të mira, se sa vite më përpara, ndërsa po thoni që vullneti edhe gjithë kjo dashnia, edhe për mësim dhënjen, por edhe dhënjen, po është shumë më e zbet. Nuk ka ndonjë, si pas te e ndonjë, shkak që mund t'a kesh nuhatur pëse pëndodhë kështo? Shqo, gjdo gja është një ndryshimi madhë, ato po e vrejmë të gjithë. Filla për librave, unë kër komponu kanë qenë 2-3 libra. Ska pas më të i për matematikë, ska pas fletore pune, fletore ushtrimore, fletore, dhe me thonë, për se cili lanë, 2-3 mas shumë ti. Ki pas që anë të si janë, a i prindi po lodhe të e mbajtë, se fja mo, jo se jo, po majnë atë qanta që u thot, ajo është në katë me i pasë, sa shtirë. E para, e dyta, është një loj
mosbesimi, që se zgabaj, mosbesimi se na përpara prindi viki, piska thiosh, qështuosh, shumë sincerisht, shumë sincer të regojshin, ta besojshin, do gja që ti i ki thonë. Ta shë që ajo, po nuk po përputhet. Ko, halo dhe mësusit që s'kan dalë pension, endi punojnë, kur kom dalë unë e pension, ato kanë qenë treja, e kemi kontakte, kom baskoj. Mërsa, jemi në zorë për prindve, jo për fëmive. Oshtë e pa mundu mos me kritiku, mos me... Jo me fizikisht. Po kështu, ki ardhë pa detyra t'i smundesh. Fizikisht me, po me pyt pëse qështë e tek, me ardhë dita i qaj sinceriteti, drejt. Jo, ndryshe. Ta kemi me ishë në zënësit... Ajo, është një knasi e pa përshkru me. Shumë shtirë me përshkru. Shumë është knasi përshkak se këm pas gjithë fatë, këm pas mitë. Shumë të mirë, shumë të ndigjushëm, zbashku me prindet të cilat kemi bashkëpunu shumë. Onesare, kom marrë klasën e pare, kom pas një shprehi vitin e pare, vetë këtë vitin, një ditë javës, zakonisht e ejtej, e prendja fundi ishtë sështë përstashme, gjdo të ejtej, unë mas të mësimit, kom pas bised individuale. Sa mirë. Kom pas dëshirë me një finë, që shflenë, që ka hanë, që ka banë, ka pas pisë, ka pas qepë më la, e zonë shtumë, shembojë. Gjdo gja këm pas me dirë, se atjere këm pas ma letë, që është më silë. Se kështu pa e njohë, vetë që emni për adhë dhe për shesi figurë. Ti pas edhe më kanë se edhe personaje që publiku sot dhe i nje? Ka, edhe ato. Jam shumë, shumë e knaqën, e lumë të kur nalëm, bisedojmë. Une kanë njerë nuk për i njohë, se ata une, ku ju ndapi, aty në ata kanë qenë 10 vjetë. Ta shënë bo 14, 15. Janë bo prindë, ashtë edhe gjysh, këm e di. Edhe kërë afrone e flasin, ajo është një knasi që shumë shtirë është me përshkru, ashtu që shenë di. E thashtë më nejtë, mos ma të regohem në këm qep me ditë unë, a thua është qajo. I ka mejtë, do pusë qeshë. I ka mejtë, i ka mejtë. A ka qenë fatusi në zënsi, në zënsi juaj, apo jo? Jo, s'ka qenë. Për shikue se që ta qartësoj, zënja Flanza është nëna e regjisorit të njohur Fatos Berishës. Zënja Flanza, ne kemi një video të cilën pas shumë tentativave, jam e bindur që edhe ti ka gjasë që po e shepë për hirë të parë ndoshta. Duhet të më ndihmosh këtu me hamendësim për sa vite mund tjetë kjo, kujton dikën nga nëzënsit, kujton ka qendo një rast ditë feste e diqka, duke si kur për shkëmbehen disa dhurata me steje dhe nëzënsve, apo... E ke parë ndo një herë këtë? E jo, s'më kujtoj. Më s'ka qenë ai ditë lindje, ai... Ashtu po duke që ka një rast që po e shënoni në klasë me një autoritet kështu edhe përgjithësip. Duke që ka qenë do një fest, sepse kishte edhe dhurata aty. Mbani shumë kujtime nga periuda me nëzënsit, fotografi, video, keni shumë? Shumë, shumë. Bile kam një fjo këgja të ma, e shlirë, shtu e thellë. Ajo më mush, të ashtë e mundër, më mush, ato sa jam fotografi si zhile tola, e më mush, kjo është. Po është knasi tash, që shëpatën të lashet me atë Covid, ka kalu një periudun e të ishi qënë, të këthi mrapa, të kujtu. Ka qenë një knasi, sa bukërës që thojnë, një fotografi ka një mi fjale, po? E to është një batut është, po, një aforizm. Shumë e vërtet. Shumë. Edhe kjo koha e Covidit, sa do që përpos dëmeve shumë të mdoa që shkaktoj në shëndetin e njerëzë dhe dirit e humbjet e jetve, na bëri që se cili prej njështë të shta të reflektoj sa do pak edhe të rikthej pak memorian, të vlerësoj në shta më shumë kohën, të vlerësoj më shumë... Sa të qmoj edhe vetën përpjekja. Të qmoj këtë dashurin, të qmoj takimin me njerëzë të dashur që... Shumë është knasia, beson, kanë shumë shpesh kanë dohtë, kanë thirë telefon, mësë ki nevoj, diçka mësë dilë, kështila të më dhonë. Mësë dilë, më umbrojtë. Mirë, unë e këmë kalu letë, përshka këse s'këmë dalë, edhe s'këmë pas kontakte. Keni qenë kështu e kujdesën për gjithë dalë? Mësë me qitë të lashe fëmijëve të mi. Gjithmonë kujdesëna për qatë arsi. Tjetër është që dhe mu pëm kombinon me qenë. Shëndet që me qenë,
e fuqishme, energjike. Unë vetë nga natyra jam pak. Më pëlqen edhe kështu fëmijët përgjithësi. Është një kohë e gjallë, mirë, është një knasi. Ashtu e zim diçysh. Si kur pa lampa, din terë kur trin. Mu më vjen mirë që i gëzon shëndet të plot, edhe i vazhdon të jesh po aq energjike. Do doja që shikuesve tanë, të cilët mund të jenë prind, mund të jenë edhe kolegë tuaj, ta kenë një mesazh, një këshill nga Flanca. Që do ju thoje prindërve sot, të cilët ndoshta nuk e kanë atë, ose nuk dinë, në qoftë se janë edhe prindër për herë të parë, po nisin për herë të parë të çojnë fëmijën e tyre në shkollë, çka duhet të kenë parasysh, çka duhet të jenë një dorë ndihme ndoshta për mësimdhënësin që fëmiu ta kaloj një fazë të mirë shkollimi. Për mua është shumë e rëndësishme dhe asaj këmë dhonë gjithmonë rëndësi, shumë të rëndësi të madhe, me qasja, me njërja, silja, me arë dheri të dashnia e fëmijut për shkollën. Kur ti e bindë fëmijin që shkolla që duhet me e dasht, a i vjenë mas pari me këzim, me knaqësi, asë njëherë më andi s'ki me pas problem. Kjo është primare. Jo ditën e parë me pas jo, ishë kuptim, qasje jo të mirë, mësë me pas dashnin da i shkollës është e ranë vazhdimi punës. Prindit me pas besim të madhë aty që është shumë e rëndësi, po ja e bëgjonë matë që mushme, matë shtrejt, po dushmi fitu besimin. Besimi reciprokit të dujanëve është një punë shumë e mbarë, vazhdojnë me qenë e mbarë. A kur s'kanë mirë kuptim, kur s'kanë besim, aty fillonë një loj jo bashkë. Harmonie. Pra këtë duhet jetë qëllë si kryesor. Unë e këmë pas qëllimi kryesor fëmija me do shkollën. E tash ditën e parë, ditën me lujt, me këndu, me qenë, kretë që ato bujë parë, apo ma the për kretë me qenë që shkosë ku, ka në zorë shkollë, të pukna që ka njëri, e që vinë ma vonë, ma ndi dithyrat, e pësimet, e këto, nëthimet, e provimet, atëra i veç, ka hikë zimi mrenda, nuk është problem. Ashtu unë e komendu. Faleminderit shumë, edhe që erët e sot, ishte shumë knaqësi, të kujtojmë bashkë kontributin tënde dhe të shohim se jo, t'i kujtojmë edhe ty këto pamje, të cila do t'i përcjellim, sigurisht t'i shohësh edhe më vonë. Ishte knaqësi, zonja Flanca. Faleminderit shumë për ftesën dhe juve punë të mbarshëm dhe të mirë. Shumë faleminderit gjithashtu. Mirat. Tani, gazetarja jone Irzanila do t'na tregoj për me storjes në vazhdim. Një qysh i cili ka një raport shumë të veçantë me mbesën e ti dy vjeçare, por për